Ilirmeta ka nxitur trazira dhe vrasje politike në Shqipëri para zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit 2021 për interesat të tij, familjes dhe bandës politike LSI, por edhe në kuadër të presionit ndaj SBAB për të marrë një garanci se nuk do të preket nga SPAKU. Kjo akuzë është pjesë e dosjes që Kuvendi i Shqipërisë ka depozituar në gjykatën kushtetuese për shkarkimin e Ilirmetës nga posti i presidentit. Dosja i referohet edhe vrasjes së Pierin Xhuvanit në Elbasan nga një paramilitar i sali Berishës. Xhuvani ka qenë më parë kreu i LSI-s në Elbasan dhe një nga figurat kryesore të Metës Demonikës në këtë qark. Meta hyri në konflikt me Xhuvanin pasi ky i fundit refuzoi të dorëzonte tarifën mujore tek Monika Kryemadhi kur ishte drejtori i drejtorisë rajonale të fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor në Tiranë. Kur Xhuvani sfidoi Monikën, Ilirmeta i lëshoi Adriatik Llallën dhe Petrit Fushën, dy veglat e tij në prokurori, të cilët arrestuan Xhuvanin për një skem mashtrimi me rimbursimin e barnave me vlerë 500 mijë euro. Matej Meta nxori Luan Ramën në konferencë për shtyp duke deklaruar shkarkimin e Xhuvanit si kryetar të LSI-s në Elbasan dhe zëvendësimin e tij me Edmond Haxhinasto në dosjes së zezë së Alpetrolit. Meta e paraqiti goditjen e Xhuvanit gjoja si luftë ndaj korrupsionit, kur në fakt Xhuvani u godit pasi nuk pranoi korrupsionin e Monikës. Nuk vënoi shumë dhe Xhuvani do akmerri duke shkallmuar LSI në Elbasan. Gjatë fushatës për zgjedhjet e 25 prillit Meta dhe Kryemadhi ishin në vështirësi për të bërë një miting, pasi nuk ishin më njerëz në Elbasan. Shkatrimi i LSI-s u konfirmua edhe në rezultatin e zgjedhjeve, ku nuk arriti të marrë asnjë mandat deputeti. Në këtë rrethana Pierin Xhuvani u ekzekutua, ndërkohë që para krimit Ilir Meta kishte lëvizur gjatë natës në Elbasan, ku është takuar me njerëz të dyshim. Në dosje hidhen dyshime se Meta mund të jetë përfshirë në strukturën paramilitare të Berishës që vrau Pierin Xhuvanin, por sipas kuvendit kjo çështje i përket SPAKU-t. Në dosje thuhet se nëse presidenti i Republikës ka qenë i përfshirë në platformën e opozitës për ngritjen dhe funksionimin e grupit paramilitar të quajtur struktura për mbrojtjen e votës, apo jo, kjo është një çështje që vetëm hetimi i organeve kompetente mund ta zbulojë. Por për komisionin tonë rezulton e provuar se presidenti i Republikës nuk ka mbajtur qëndrime kuilibrues, por përkundrazi ka bërë deklarata që në fakt nxisin ndasi dhe dhun. Ky konkluzion përforcohet edhe nga fakti se ai për asnjë moment nuk është distancuar dhe nuk ka dënuar jo vetëm vrasjen, por as modelin e kundërligjshëm që përfaqësonte struktura për mbrojtjen e votës. I ftuar në televizionin 6+1 Vlora, Ilir Meta u shpreh se struktura për mbrojtjen e votës është një e drejtë legjitime e opozitës, pasi sipas tij shteti është i kapur nga krimi. Konflikti në Elbasan e stisi Edi Rama, i cili është i vetmi përgjegjës për atë situatë dhe për të gjitha zhvillimet dramatike aty. Ngjarja e rënd ndodhi në praninë e policisë që tregon se ky është një shtet i kapur nga krimi. Struktura për mbrojtjen e votës është një e drejtë legjitime e opozitës në kushtet kur Damiani, në vend që të ishte sot në burg, është kandidat për deputet, kur struktura kriminale të rilindjes vazhdojnë me manovra për blerjen e votës dhe presionin ndaj qytetarëve, thuhet në dosje. Sipas dosjes me relacion dhe prova, figura e veprave penale që parashikohen nga neni 223 i Kodit Penal, thirrjet publike për veprime të dhunshme, dhe nga neni 266 i Kodit Penal, thirrja për urrejtje nacionale, nuk kërkon ardhjen e pasojës. Për të kryer hetimin ndaj presidentit të Republikës, organet e hetimit nuk ka nevojë të listojnë sa akte dhune vetë gjyqësia apo përvetësimi të titullit apo detyrës shtetërore kanë shoqëruar thirrjet për dhunë. Ato duhet vetëm të ndajnë nëse thirrja drejtohej kundër zgjedhjeve, rezultatit të tyre dhe shumicës së zgjedhur në rrugë demokratike rendit kushtetues, apo drejtohej kundër pjesëve të popullsisë. Komisioni hetimor nuk hetoi faktet e mësipërme të thirrjes për dhunë apo urrejtjes në kuadrin e veprave penale, pasi objekti i hetimit në këtë proces lidhet me pretendime për shkelje të rënda kushtetuese. Dhe kjo është detyrë e organeve hetimore që për këto çështje mund të nisin hetimin dhe kryesisht sipas dispozitave ligjore në fuqi. Komisioni hetimor vlerëson se aktet e sjelljes të presidentit kanë frymzuar dhunë dhe ndasi sociale, nuk kanë kontribuar për uljen e konflikteve dhe pasqyrojnë gjuhë për çarjeje dhe urrejtjeje, sjellje që nuk përkojnë me figurën e presidentit si përfaqësuesi i Unitetit të Popullit, neni 86 fraksion 1 i kushtetutës. Sipas komisionit, nxitje dhunë dhe ndasije dhe shembuj për të zgjidhur situatat me vetgjyqësi. Gjenden dhe në sjelljet e presidentit që analizohen në këtë raport në lidhje me konfliktin midis FRD-s dhe Bashkisë Tiranë, del qartë nga transkriptimi se presidenti me gjuhën e përdorur dhe veprimet e tij jo vetëm nuk ndikoi për qetësimin e situatave, por përkundrazi i përshkallëzoi ato duke qenë vetë pjesëmarrës aktiv dhe duke dhënë dhe modelin negativ se përtej mjeteve ligjore autoriteti dhe forca mund të përdoren, dhe të shfaqura këto sjellje nga kreu i shtetit përbëjnë shembuj negativ që inspirojnë për dhunë dhe vetgjyqësi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.